Gjysmëfinalja po vjen. Një mbrëmje e jashtëzakonshme që i jep përgjigje çdo pyetje. Kush do të sigurojë vendin për në finalen e madhe? Kush do të lërë shtëpinë kaq pranë ëndrrës? Big Kush mendoni ju që zgjedhet finalist? Po, para se më përgjigjën këto, s'pari para se më thonë këto që du më thonë, mos harroni më bo follow, like, comment, share qëtë video, vazhdojna. Brikena sot e ka linjën e jetës aty të xhami, a? Se në histori e ka tregu, po linjën e jetës e ka sot. A do t'jetë linja e jetës ajo që e man, e që në finale, apo do t'jetë që e nxjerr? Personalisht, matematika që i llogarit jo në informacionet që i kom, janë që në finale shkojnë Mateo, Brikena dhe Miri, i bashkangjitën Selinës. Ekziston pastaj një informacion i dytë i cili thot jo, shkojnë Rogerti, Miri dhe Mateo. Unë se shoh kështu. Një ndër ato më të këqija që e kom ni është që Mateo del, Shëndriti del, edhe shkojnë Brikena, Rogerti, Miri.